Gjuafetare në Shqipëri, një rjedhë e pasur kulturore dhe gjuhësore. Në Shqipëri, një shtet me një trashëgimi të pasur historike dhe kulturore, besimet fetare kanë bërë pjesë në jetën e përditshme të qytetarëve, nga katolik, ortodox dhe bektashin, deri te muslimanët, të gjitha komunitetet fetare flasin shqip. Mësojnë doktrinën e tyre në gjuhën shqipe dhe shpërndajnë mesazhet fetare në këtë gjuhë. Megjithatë, ndryshimet e dukshme vi në praktikat e lutjeve dhe predikimeve. Në këtë kontekst, një pyetje interesante lind. Pse? Në përgjithësi, besimet fetare të ardhur në Shqipëri komunikojnë me besimtarët e tyre në gjuhën shqipe, ndërsa në momentet të caktuara të adhurimit, muslimanët përdorin gjuhën arabishte. Historikisht, Shqipëria ka qenë një vend i cili ka ndihmuar në ruajtjen e identitetit të saj, duke përfshirë edhe gjuhën. Gjuha shqipe është shpallur e pavarur në aktin e shpalljes së pavarësisë në vitin 1912, dhe ky fakt ka shpërblyer shqiptarët me një krenari të veçantë për gjuhën e tyre. Këtë element kulturor dhe historik shqiptarët e kanë pasuar edhe në praktika fetare. Në këtë atmosferë, besimet fetare në Shqipëri kanë përshtatur dhe integruar gjuhën shqipe në praktikat e tyre ditore, predikimet, mesazhet fetare dhe liturgjitë ndodhin në shqip, duke lejuar komunikimin më të drejtpërdrejt mes besimtarët. Kjo ka ndihmuar në thellimin e lidhjeve fetare dhe kulturore të shqiptarëve me besimin e tyre. Megjithatë, praktikat e lutjeve tek muslimanët janë një nga pak elementet që nuk janë përshtatur plotësisht në gjuhën shqipe. Tradita e lutjeve në Islam është e lidhur ngushtë me gjuhën arabe. Muslimanët kryejnë lutjet e tyre në arabisht, duke pasur urdhrat e Kuranit, librit të shenjtë të Islamit. Në këtë situatë duhet bërë një dallim midis respektit të identitetit fetar dhe mbajtjes së lidhjeve me kulturën dhe gjuhën shqipe, dhe praktikave fetare të cilat i përshtaten traditave të një besimi të caktuar siç është Islami. Në përfundim, Shqipëria ka një trashëgimi të pasur kulturore dhe fetare e cila është një përbërës i rëndësishëm identitetit të saj. Por me sa duket, të gjitha besimet fetare të ardhur në Shqipëri flasin shqip, mësojnë doktrinën e tyre në gjuhën shqipe dhe predikojnë në shqip çdo lloj besimi i ardhur përveç besimit musliman. A nuk flet Allahu shqip? Apo shqiptarët kanë qenë në këto treva para halaut. Pasi në xhami e kund ku ka musliman, faljet dhe duat bëhen në arabisht. Si duket, shqiptarët kanë qenë para halaut në këto anë, e ai s'ka mund me mësuar shqip.